Izmir Smajlen ish kampionin dhe rekordmenin atletikës shqiptare. Jemi mësuar ta intervistojmë shpeshherë, me njëherë pas garëve të atletikës, duke shkëlqyer, siç thash më herët, si kampion dhe rekordmen i Shqipërisë për tashmë në cilësinë e presidentit të Federatës Shqiptare të Atletikës. Urime për postin e ri, fillimisht të Smajlen. Faleminderit shumë Gaz. Një detyrë me shumë përgjegjësi, por edhe me kënaqësi nga ana juaj për ta udhëhequr atletikën shqiptare në majet më të larta. Pa diskutim, për mua është nder me kënd kryet federat. Ishte një vendim që unë e mora, ka një vit e gjysmë e mora si vendim. Sa është nder dhe kënaqësi, po ashtu është edhe një vend me përgjegjësi tepër të madhe. Me këtë vendim, pra me këtë pozicion që keni marrë tashmë si drejtuesi i Federatës Shqiptare të Atletikës, do të thotë se Izmir Smajla e ka mbyllur konkurimin si atlet? E ka mbyll, e kisha shumë vështirë me mbyll, po ky ishte një vendim personal të pa dhe dëmtimet që kalova vitet e fundit, putjen e ligavendëve dhe nuk u riktheva aty ku duhet. Në rolin e presidentit mendoj që është një pozicion që unë e meritoj, për shkak të eksperiencës personale që unë kam pasur si atlet, si kampion Europës, si kampion Ballkanit. Edhe më ka kuptu nevojat reale të sportistave, trajnerave, gjithë komunitetit atletik. Edhe unë i them tanëve që Federata Shqiptare të Atletikës dhe mua si president do më kenë më afër se kur. Sepse e di se çfarë do të thotë kesh mbështetjen e duhur, infrastrukturën e duhur, financimin e duhur, ti mundesh me ecë përpara. E gjithë kjo përvojë, Smajle, se keni fituar prej sa vitesh, jo vetëm në Shqipëri, por sidomos edhe në pjesëmarrje të shumë eventeve të larta ndërkombëtare deri në botror, europian, ballkanik dhe botror. Sa mendoni se do t'ju shërbejnë punën tuaj? Ta thash Gasadin që unë kam qenë vetë sportist elitar, edhe e di se çfarë do të thonë me pas mbështetjen e bashkisë, mbështetjen e ministrisë, mbështetjen e Komitetit Olimpik, sidomos mbështetjen e federatës, financimin, që ti me keni plëcum, dhe mos me të mungu gjoha si atlet. Janë ditët e para të detyrës tuaj si president dhe me njëherë me 2 kampionate radhazi në Shkodër, pra keni filluar punën tuaj me kampionatet e Shkodrës, fillimisht me Kupën e Shqipërisë që Vllaznia u shpall fituese, për herë të 19 radhazi dhe tashmë me kampionatin e moshave U18 që jeni aktualisht përsëri në Shkodër. Atëherë na shpresojmë që shumë aktivitetet i sjellim në Shkodër, sepse është kënaqësi me ballgaran në Shkodër dhe gjithë komuniteti është shumë i gëzuar kur sjellim aktivitete në Shkodër. Pa diskutim, unë më them që e kisha kamin e marrë si aktivitet parë që Franku Burraj na bani një rezultat fenomenal, një rekord 46-14, që është një rezultat shumë e perspektiv, sidomos në garat ndërkombëtare që po vijnë. Kurse sot jena të zhvillu kampionatin kombëtar këto U18, kjo është një mundësi e shkëlqyer për gjithë rinin me promovu veten, me dhënë një mundësi me konkuru me një tjetrin dhe me zhvillu aftësitë e tyre. Këtë intervistë Izmir po e jepni pikërisht në stadiumin Loro Boriç, atje ku ju jeni rritur si atlet, fillimisht edhe për kujdesin e trajnerit të madh Mizan Tufi që sot nuk jeton, dhe natyrisht nostalgjia juaj dhe kujtimet janë të jashtëzakonshme nga ky ambient sportiv. Gasi, unë kam nerë dhe krenari me bë gara këtu. Këtu kam kujtimet më të bukura të jetës teme. Këtu jam rrit që në moshën 9 vjeçare, fal për Servilit, Mizan Tufit, unë u bëna kampion Europës, kampion Ballkanit. Edhe diçka tjetër, në kryesinë, në stafin drejtues të Federatës Shqiptare të Atletikës është zgjedhur dhe një shkodran tjetër, një kolege juaj i disiplinës së kërcimeve, Gledis Halluni. Një tjetër element pozitiv edhe për Shkodrën ndoshta. Patjetër, për kryesi na kena 2 veta në kryesi, është dhe Oltin Luli, rekordmeni i 200-shit, pjesëmarrës në Olimpiadë, po ashtu edhe Gledis Halluni. Për Oltin Lulin ndoshta nuk e fitohet sepse ka disa mandate që vazhdon të jetë antar i kryesisë, por e reja me fundet është Halluni, që është bërë pjesë e kryesisë. Pra, ndoshta është edhe një lobim shkodran, mund ta themi në këtë mes se mund të përfitojë edhe. Nuk mund ta quaj sepse unë në thënë drejtë nuk ka se u përziva fort në çështjen e lobimit tek pjesa e kryesisë. Unë kisha hallin tim dhe ja arrita qëllimin. Pa diskutim që është një fitore për mua të kem në kryesi 2 shkodran, edhe me mbështet në projektet e mia. Tash i gacën du me thënë edhe 1-2 fjalë për aktivitetet që na vinë në vazhdimsi, ku do kena me datë 4 qershor kena aktivitetin U20, dhe pastaj me 11-12 qershor kena kampionatin kombëtar për të rritur, ku jeni të ftuar të merrni pjesë,
që të promovoni edhe më shumë sportin atletikës. Pastaj kemi ligën e tretë që bëhet në Maribor në Sloveni me datat 24-25 sheshor. Kemi kampionatin ballkanik për të rritur në Volos në Greqi. Kemi edhe kampionatin botëror në Tokyo. Po shpresojmë që Franku Burraj të jetë në formë dhe na dhërojë Shqipërisë një medalje. Ka një numër i madh vërtetërisht ndërkombëtare që padyshim dhe Federata Shqiptare e Atletikës e ju drejtoni ka ambicet e veta, objektivat e qarta. Kam objektivat e mia të qarta, por du të them që gjatë këtij mandatit tem, në mbështetje maksimale do ketë brezi i ri, sepse mendoj që brezi i ri ka kanë pak ilonën masdoret. Edhe na do mbështet brezin e ri, nesër mas nesër kena një Zmir tjetër, një Luis tjetër, një Franku tjetër, një David tjetër. Kurse mbështetja për sportistat elitar do jetë pa diskutueshme sepse e kam provu vetë në korrejës teme. Ishim me Izmir Smajlen, ish kampionin dhe rekordmenin atletikës shqiptare, tashmë në cilësinë e presidentit të Federatës Shqiptare të Atletikës, në pronësimin e parë mediatik në qytetin e Shkodrës aty këtu ku u lind dhe u rrit si sportist urime për detyrën e re Smajlen dhe suksesin në vazhdimsi. Graci, shumë faleminderit edhe ty që mu personalisht më ke fshehtë që në moshën 9 vjeçare deri më sot. Dhe shpresoj që i natë jemi ftuar në studio që të flasim edhe më gjatë për sportin atletikës dhe për objektivat e mia gjatë mandatit 4 vjeçar. Sukses e mirë. Faleminderit.